Klubi Shkëndija ka bërë të ditur se si gjatë një njoftimi zyrtar për një titër transferim në skuadër. Stefan Kocev mbrojtësi i djat 29 vjeçar ka nënshkruar kontratën e tij 1.5 vjeçare me klubin Kuqezie. Kocev vjen në Tetov pas një eksperiencë shumë pozitive në Kazakistan, derisa është qenë në klube të ndryshme në vendin dhe rajonin përreth. rreth. Ndjem shumë bukur që firmos me një prej klubeve më të mira në Maqedoni. Gjithsesi, do të luftojmë për të dalë kampion. Edim se Shkëndija ka numër të madh të publikut cilë është lojtari 12 në çdo ndeshje. Unë gjithmonë jap maksimumin tim dhe premtoj se në çdo ndeshje do të lë zemrën në terren. Tha Kosev pasi zyrtarizoi bashkëpunimin me Shkëndijën, me përvojë serioze në mbrojtje dhe një profil interesant edhe në detyrat ofensive. Kosev pritet të shtojë cilësi në përbërjen e skuadrës. Klubi Shkëndija i uron mirëseardhje Stefan Kosevi duke i dëshiruar shumë suksese në fanellën kuqezie.